Qendra e Bashkëpunimit Ndërfetar Elbasan ka zhvilluar sot sesionin për mbylljes të projektit Besimi Ur që bashkon. Qëllimi i tij ka qenë vazhdimësia e bashkëtesës ndërfetare në paqe e harmoni të plotë si komunitete, duke parandaluar çdo lloj fenomeni me burime të jashtme apo të brendshme që dëmton këtë bashkëtesë dhe nxit ndasi, që sjell ekstremizëm në sjelljet individuale e aq më keq me qasje kolektive. Në hapjen e këtij takimi, Sokol Ulgjuraj u shpreh se është bërë një punë e mirë nga të gjithë dhe se ky projekt do të shërbejë jo vetëm nxënësve, por të gjithëve. Patëm goxha sukses në të gjithë së bashku me ju, sepse takimet kanë qenë vërtet fruqme. Unë shoh të gjithë pothuajse ju kujtoj që keni qenë të pranishëm edhe ke kontribuar. Për këtë ju falenderoj edhe një herë. U theksua nga nxënësit, ishin gjetit. Për jashtimin e shokëve, për arsye nga më të ndryshmet, sjell rënien e tyre pre e abuzuesve që me petkun e ndihmësit i shtyn në vese e vepra të këqija. Projekti Fabus u zbatua në katër bashki të qarkut si Elbasan, Cerrik, Gramsh dhe Belsh. Përfituesit nga ai janë grupmoshat 15 deri në 19 vjeçare, të ciklit 9 vjeçar dhe shkollat e mesme. Qendra e bashkëpunimit ndërfetar në bashkëpunim edhe me drejtorinë arsimore Elbasan zhvilluan takime në 24 shkolla, nga ku 1162 vet u përfshin në tërë projektin, ku 893 ishin të rinj në katër bashkit respektive. Presidenti i qendrës së bashkëpunimit ndërfetar Elbasan është shprehur se të gjithë bashkë si komunitetet fetare dhe banorët, institucionet shtetërore dhe aktorët e shoqërisë civile bën një punë të mirë për të eliminuar sadopak ekstremizmin. Bashkë me ju kishim dëshirë që të nxjerrshim frytet e duhura të këtij projekti. Ky ishte projekti i parë që bëhet me mësuesit, me trajnimin e mësuesve nga klerikët. Ka projekte të tjera të ndryshme nga Ministria e Arsimit për ekstremizmin e dhunshëm apo nga Qendra e Koordinimit Kombëtar për ekstremizmin e dhunshëm. Po si një kontribut i përbashkët të shoqërisë civile, edhe juve si intelektual që jeni edhe kontribuoni në mënyrë të përditshme në edukimin e fëmijëve tan, ky projekt ishte për ne një surprizë e këndshme dhe një besoj se kemi arritur objektiva të mira. Ndërsa përfaqësuesja e drejtorisë arsimore Sonila Luzi, duke vlerësuar të gjithë ata që kontribuan në këtë projekt, theksoi se vetëm duke u bashkuar dhe punuar të gjithë bashkë do të duken rezultatet. Duke qenë të gjithë bashkë, arrim shumë dhe arrim shumë lart. Procesi i lehtësimit është gjithë kënaqësinë time edhe të zonjës Milita. Mësuesit janë bashkë edhe të gjithë bashkë do të gjejmë një mënyrë për të arritur sa më lart dhe për të në një farë mënyre për të qenë neve të parët, bariera e parë. Nga të gjithë takimet që janë bërë në përshkolla, është konstatuar se ekzistojnë zona me problematik në lidhje me radikalizmin fetar dhe ekstremizmin e dhunshëm. Identifikimi i shkaqeve të radikalizmit fetar dhe ekstremizmit të dhunshëm u krye në përmjet bashkëbisedimit të hapur dhe pa komplekse si pas këndvështrimit dhe përvojës së cilit mësues dhe nxënës gjatë sesioneve. Aktivitetet jo vetëm që ishin në të njëjtën linjë me iniciativën e delegacionit evropian dhe ambasadave të tjera në Shqipëri për ndërgjegjësimin e komunitetit mbi radikalizmin fetar dhe ekstremizmin e dhunshëm.